shirkut më shruesin, falenderimet i takojnë vetëm Allahun fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, të gjumon e kalume, folëm pak për mirësin që kanë 10 ditët e para të mujtë Dhulhijje, ose janë ditët e para se me hardë dita e baramin, para se me hardë dita e baramin, pra që janë këto ditë që ne po i përjetojmë tani. Dhe të reguam diçka rreth rëndësisë dhe mirësisë që kanë këto ditë. Do të ndalim një pak sot me lejnë Allahu Subhanahu wa ta'ala tek disa hadithe nga i dashmion sallallahu alaihi wasallam që të regojnë mirësin e një dite të shënume, dhe ajo është dita e Arafatit. Dita e Arafatit është një ditë para ditës baramit. Pra, me lejnë Allahu Subhanahu wa ta'ala, baramin dhe falim ditën e martë. Baramin dhe falim ditën e martë. Ditën e hënë i bime që jenë dita e Arafatit. Dita e Arafatit. Dhe kjo është një ditë e shënume. Folëm që nata më e mirë me neve është nata e Kadrit, dërsa nga ditët, dita më e shënume dhe më e mirë është dita e Arafatit. Një ditë për ditësh, një hebre, një qifut, i shkon Umerit radhiyallahu anhu dhe i thotë, ju keni një ajet që e lexoni në librin tuaj. Edhe po ta kishim ne dhe atë ajet, do ta festonim dhe do ta boshim ditë festa atë ditë që ka zbrit ky ajet në te. Çfarë ajeti i thotë Umeri radhiyallahu anhu? Thotë fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet më, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sot ju aplotsova juve fen tuaj. Thot dispozitat fetare u plotsova. Wa atmamtu alaykum ni'mati, dhe ju apërmusha juve mirësi gjitha. Wa raditu lakumul islam dina, dhe pranova islamin për fe. Ja pranova juve islamin për fe. Thot Umeri radiallahu ta'ala an, wallahi, unë e di se në qëpar dite ka zbrit. Dhe më thonë si da, edhe qëpar dite ka qëllu, si dit jave, edhe se në qëpar mui ka qenë. Thot, kjo ajet ka zbrit në muajnë haram që quhet, Ashhur al-Hurum, muajnë haram, kanë qenë ato mujtë të cilët undalonte gjakderdhja në tokë. Thot dhe ka zbrit në me ditën e gjumat, ditën e Arafatit. Ditën e gjumat, ditën e Arafatit. Qëfar të regon kjo? Ka zbrit në ate që mund të gjumë festa javës. Dita e gjumat, dita më e mirë e javës. Dhe ka zbrit në ditën e Arafatit, në ditën më të shënume. I ka zbrit profetit sallallahu alaihi wasallam në haxhin e lamtumirës. I ka zbrit ky ajet i madh të dërgumit ton sallallahu alaihi wasallam në ditën e Arafatit, kur ka qenë në haxhin e lamtumirës. Pra në haxhin e fundit që ka bërë dashmion sallallahu alaihi wasallam, ka zbrit ky ajet i madh, ku Allahu subhanahu wa ta'ala tregon që përmbushjen e fesë dhe të mirësive që ja ka dhënë ti ummeti e ka bërë ditën e Arafatit, që i ka kërku edhe ditë e gjumat. Një mirësi tjetër e kësaj dite është sa agjenimi kësaj dite fal gjunahet e dy viteve. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e sakt, siyamu arafa yukaffiru dhunuba as-sanati al-madiya wa as-sanati al-qabila. Agjerimi i ditës së Arafatit i fal gjunahet e vitit që ka
ka shkuar dhe vitin që do vi. Gjithë ne jena gjunahqarë. Të gjithë na kemi nevojë që Allahu subhanahu wa taala më madhine vetë na i fali neve gjunahet. Pra, është një rast që i cili nuk lehet mas dore. Një mirësi tjetër vlezëm të dashur. Ne e dim fare mirë se lutja për robin i ka dyrë të hapme. Lutja, duaja, i ka dyrë të hapme. Pra ndaj i lipsët robin që të lutët Allahum subhanahu wa ta'ala sa më shumë. Dhe kemi fol shpesher për mirësi që ka duaja dhe që përmbledhen në tre gjona, ose ta pranon Allahu subhanahu wa ta'ala lutje për çfarë je duke i kërkuar dhe ta jep, ose të largon në siklet në i breng në i keqe, ose shpërbimin e lutjes të arun për ditën e kiametit, sa që vjen robi ditën e kiametit dhe para Allah subhanahu wa ta'ala, shikon malin e sevape, duke e din mirë që nuk ka punu, për me i pas kaq sevape qunta, dhe i thot Allah subhanahu wa ta'ala, kjo është përbimi aty në lutjeve të cilat nuk janë pranu ty në dynja. Prandaj, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, khairu du'a, du'a u jauni arafa, duaja më e mirë, koha me përshtachme, për me bo robi lutjen, është duaja ditën arafatit. është duaja ditën arafatit. Prandaj, robi i vlezën dashur, duhet me i rujt këto momente dhe këto qaste, duhet me shfrytzu ditën e gjumat, sigur se thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, në ditën e gjumat ka një orë që nuk i bon robi dua lutje Allahut subhanahu wa ta'ala vetëm se i pranohet. Pra shfrytzoje ditën e gjumat si të mos fundin e saj, dhe më thonë mas namazit dhe ikindis. Por në vjen ditë Arafatit, shfrytzoje sa më shumë ditën Arafatit. Khairu dua, dua, jau një arafat e duaja më e mirë, është duaja ditën Arafatit. Pra ndaj me shfrytzu sa më shumë. Me bo lutje sa më shumë. Që inshallah Allahu më madhin në vetë, nuk do në i humi neve këto tre mirësi, ose pranimin e duas, ose largimin e në i keqe, ose kompensimin e këtyre lutjeve me sevapet ditën e kiametit. Pra, një mirësi tjetër për ditën e Arafatit. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin aktharu min an yu'tiq Allahu fihi 'abd abdan min an-nar min yawm Arafa. Nuk ka ai ditë që Allahu më madhnin e vet nxjerr prej zjarrit të xhenemit dhe shpëton njerëz të cilët janë caktuar për punët e dyne. E çet në zjarrin e xhenemit se sa dita e Arafatit. Pra, munohet shejtani, munohet gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë vitit me humb njeriu dhe vjen dita e Arafatit dhe e gjen robi vetën që Allahu subhanahu wa taala e ka nxjerrë nga banorët e zjarrit të xhenemit, nga ata të cilët punët e tyre do i çojnë për në zjarr të xhenemit. Pra një mërshti e madhe. Pra nuk ka ditë që Zoti shpëton më shumë njerëz nga zjarri i xhenemit se sa dita e Arafatit. Po jo me hap dita e Arafatit me kalu, po me shfrytzu me adhurim, me ibadet e me lutje. Se ditët kalojnë shumë, kalojnë gjumoja, kalojnë dita e Arafatit, po kalojnë mujë madhushëm i Ramazanit dhe robi nuk përfiton për tyne, vetëm se largim nga Allahu subhanahu wa ta'ala, Zoti me madhin vetë në rrujt. Mirë po, duhet me shfrytzu në mënyrë që ne të përfitojmë për kësaj dite, qofë ma gjëmimi që falë, gjunahet e dy viteve, qoftë me sadaka, qoftë me mirësi, qoftë me përmendjen Allahut subhanahu wa taala, me lutje, me punë të mira, me punë të mira. Allahu subhanahu wa taala ditën e Arafatit krenohet me haxhilerët, krenohet para melekëve. Imagjino të krenohet Allahu subhanahu wa ta'ala me robin e ti në qarë, pra aty në krijesave, para aty në krijesave të cilat nuk bëjnë gjunahe kur. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala krenohet para melajkeve, me haqilere, me ata të cilat në është aja në raskapit, në është aja në delot, prej finimit të rritet e të haqit,
janë të gjithë të barabartë, të gjithë në i veshje të barë, i pasurit dhe i varfrit, krenohet Allahu subhanahu wa ta'ala me këtë rob. Edhe nuk ka mirësi më të madhe se sa të kthehesh pranë gjirit të familjes dhe gjinafër të pasta. Ashtu si kur se ketar nga barku i nanës. Lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të bëj edhe neve pjesë e këtyre njerëzve me të cilët krenohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra nga bofte dhe neve prej haxhilerve inshallah. Gjithashtu, dita Arafatit është vepra më e madhe e haxhit, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, al-haxhu arafa. Haxhi është Arafat. Pra, në qoftë se robi nuk qëndron në vendin e Arafatit, atëherë nuk e ka bo haxhin. Nuk quhet. Pra, është gjëja, vepra më kryesore që e bëjnë haxhilerët kur shkojnë me bo adhurimin e haxhit, kur shkojnë me bo adhurimin e haxhit. Ata nuk agjërojnë, dhe në haxhilerët nuk agjërojnë në mënyrë që të kenë fuqi dhe takat me krye adhurimet, mirë po, kurse ne vetë besimtarët e gjithë që nuk janë pjesë e haxhit, është e mira që me agjëru ditën e Arafatit që i bime që dita e hëmë. Pra është e mira që me i këshillu dhe njerëzit e familjes të afërmit, të gjithë që a kemi për zemër, ne i këshiku që me agjënu këtë ditë të shënumën. Që me agjënu këtë ditë të shënumën. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që na i fali neve gjunahën tonën.